Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Fillohet krisja me Donaldin, Arbana Osmani sulmohet nga djeksit. Pas lajmit se Angel Shkira dhe DJ Dax do të bëhen së shpejti prindër për herë të parë, moderatori Arbana Osmani përfitoi nga rasti për të ndarë disa nga momentet më të bukura gjatë Big Brother VIP. Me anë të një postimi në Instagram, ajo ndau disa foto me ndjekësit të kishte shkruar. Lajmi i bukur i Angel Shkira dhe DJ Dax më rikujtoi sot se çfarë emocioni është të mëdhaj të vërteta ka sjellë ky Big Brother VIP për të gjithë ne. Edhe pse kanë kaluar gati 6 muaj nga përfundimi, me historitë e bukura që vazhdojnë, vazhdojnë të emocionojnë edhe sot. Mirë po ajo që ka u bure në këtë kolash fotosh të përzjedhura nga Arbana Osmani, ishte mungesa e Donaldit, të cilin ajo e ka etiketuar më parë si kryefjala e Big Brother VIP. Ndjekësit kanë shpërthyer ndaj Arbanës të kanë theksuar se emocionet më të forta i ka dhuruar Donaldi dhe nuk e kuptojnë pse mungojnë fotot e tij. Ndërsa përgjigje e moderatores ndaj këtyre komenteve ishte: fotot janë rastësore, ato që kishe në këtë celular që kam tani, po ta vesh re mungojnë shumë konkurentë të cilët për kontributin dhe emocionet që kanë sjellë në program i vlerësoj dhe do t'u jem mirënjohëse gjithmonë. Mos u përpiqni të bëni polemik aty ku nuk ka, është shprehur moderatorja.